E sigur të është që kemi të bëjmë me një krim në familie, ku vëllai ka qëlluar vëllan, ende nuk dihen motivet dhe shkaqet e kësaj ngjarje të rënd. Nga ana tjetër, mund t'ju them që emri i personit të dyshuar, i cili është autori i këtij krimi i të rënd, është Arsen Muskurti, i cili është shpallur në kërkim nga policia dhe po kryen disa kontrole për kapjen dhe prangrosin e këtij shtetasi. Në vendngjarje kanë vëritur edhe prokurori i Katshëm, i cili po drejton edhe hetimin lidhur me gjithë të ngjarje. Janë sekuestruar pamjet dhe kamerat e sigurisë të disa bizneseve, po ashtu edhe disa dëshmitar okular kanë dhënë deponimet e tyre të para në polici se si ka ndodhur ngjarja. Dyshohet që të jetë përdorur një armë pistolet, janë dëgjuar në fakt disa të shtëna nga banorët e zonës, por nuk dihet më shumë mbi motivet që e kanë shtyrë autorin tashmë në arrest i për të qëlluar mbi vëllain e tij, i cili sipas informacioneve të deri tanishme paraprake shoqërohej nga bashkëshortja e tij, e cila gjithashtu dyshohet që të jetë plagosur ose të ketë ndruar jetë. Megjithatë, nuk kemi ende një konfirmim zyrtar si nga policia e Tiranës ashtu edhe nga burimet spitalore, të cilat na kanë konfirmuar vetëm një viktim deri në këto momente. Eni, vjojnë të qëndrojnë ende autoambulancat nga pamjet që po shohim, janë ende trupi i një apo dy viktimave? Në bazë të fushpamjes të cilët ne kemi pasi, si që thash, zona është kthyer në një perimetër sigurie, nuk arrim të shikojmë fakt se sa trupa ndodhen në trotuar, por na është konfirmuar vetëm fakti që kemi të bëjmë me viktima dhe një krim në familje. Në plan dhe pamje, shikoni dhe zëvëndzëritorin e policisë kryeqytetit, Altin Mërizaj, i cili kam bërritur në vendngjarje, po ashtu dhe agentët e krimeve kundër jetës, po këshyrin vendngjarje. Është një zonë fakte kësiola e cila është tepër e qarkullueshme dhe ashme tepër në një orë, rreth orës pra 16:30, ku mendohet që të ketë ndodhur ngjarja, ka qenë tejet e populluar, ka patur kalimtar të shumë të rastit. Megjithatë, është e pakuptueshme sepse policia e kryeqytetit po vonon në reagimin e saj për të dhënë ndoshta një informacion zyrtar lidhur me këtë ngjarje të rëndë, ku siç e thash dyshohet pra që të kemi të bëjmë me dy viktima dhe një krim në familje ku vëllai ka qëlluar mbi vëllain, por edhe kunatën e tij me një armë zjarri pistolet. Po sa i takon identitetit të dy viktimave, eni? Mësuam emrin e autorit, i cili duket se është arratisur pas ngjarjes dhe është në kërkim nga policia. Po, sipas burimeve, por gjithmonë do doja theksoja faktin të pakonfirmuar dhe jo zyrtare, bëhet fjalë që viktimë të jetë shtetasi Dritan Muskurti, pra i cili është qëlluar nga vllai i tij Arsen Muskurti, i cili është shpallur në kërkim dhe po bën disa kontrole në disa zona ku mendohet se ai të jetë larguar me vrap.